Pjesë e viziteve që presidenti i Shqipërisë Bajram Bega zhvilloi ditën e sotme me instalajo në Gjimnazin e Shkodrës 28 nëntori, ku në kuadrë të 100 vjetorit të kësaj shkolle, presidenca i akordoi titullin Nderi Kombit, i cili u dorëzua nga presidenti Bekaj. Në fjallën ti, Bega e tha se ndjeti nderuar që ishte pjesë e kësaj ditit veçantë për të vlerësuar punën dhe kontributin e disa presave të mësuesve, drejtuesve dhe nxënësve të këtij gjimnazi. Jam i emocionuar dhe i nderuar që ndodhem sot këtu me ju në një ditë kaq të veçantë. Nderojmë sot punën, kujtimin dhe kontributin e sa brezash mësuesish, drejtuesish e nxënësish në 100 vite të gjimnazit 28 nëntori, që është emblem e qytetit Shkodrës dhe e shpirtit të ti arsimdashës. Në historinë e arsimit shqiptar, kjo shkollë zë një vënd unik, jo vetëm sepse në 100 vite të vërmitarisë saj ka qenë një vatër e dijes dhe adeta shuris, por sepse ky gjimnaz mbarë disa simbolika të përkrahasueshme me gjimnazit të tjera në vënd. Për herë të parë, në historinë e arsimit shqiptar, në vitin shkollor 1927-1928, në këtë gjimnaz u mbajt provimi i maturës në gjuhën shqipe. Edhe sot, tradita e mirë vijon. Janë me dhjetra personalitetet të dalë nga ky gjimnaz ndër degata, që kanë bërë emër në politikë, artë, sport e shkenca, që ushtrojnë profesionet e tyre brenda dhe jashtë vendit. Për vitesh, kjo shkollë dhe nxënësit e saj spikasin për rezultatet e maturantëve në rang kombëtar, vlerësuar nga Ministria e Arsimit dhe Sportit si një ndër 10 shkollat më të mira në rang vendi, me disa 10 fitues medaljesh në olimpiada kombëtare dhe student të universiteteve më të mira ndërkombëtare e në vend. Drejtuesja Gjimnazit 28 nëntori Albana Bushati tha se ndjet krenare që është pjesë e kësaj shkolle që ka kontribuar në formimin e shumë brezave, mes të cilve figura të shquara në fushë të ndryshme. Gjimnazi i Shtetit 100 vite më parë lindi në shtëpinë e tij, sepse Shkodra kishte lidhje të hershme me arsimin. Asgjë nuk ishte rastësi. Tradita arsimore që ka zënë vend të rëndësishëm në të gjitha fushat e jetës shoqërore dhe shpirtërore, të dijes dhe të kulturës, e bëjnë padyshim Shkodrën, qytetin me atribute dhe përmasa europiane. Zoti President, duke ju falenderuar për vlerësimin dhe dekoratën e akorduar shkollës 28 nëntori dhe gjithëve ju të pranishëm, dua ta mbyll me një fjalë përshëndetëse të time në një varg të Ernest Koliqit, e kthyer në himnin e gjimnazit të shtetit, i cili thot: "T'ja falim këtij kombi pranë verën e re." Presidenti Bega zhvilloi edhe një vizitë në muzeun e këtij gjimnazi, i cili është hapur vitit e fundit, ndërsa takoi edhe nxënës. Gjimnazi i Shkodrës u hap në vitin 1922 dhe në këto 100 vite nga ky gjimnaz kanë dalur personalitete të shquara, të cilët kanë bërë emër në politikë, shkencë, sport dhe kulturë.